Çfarë ndodh me këtë tjetër? Ky në një shtet modern, me një politikë të madhe, që kupton nga shteti, duhet pështetën dorëheqjen. Pse? Se këta e din dorëheqjen si kur është fyrenjit. Dorëheqja është mbrojtjet. Në rasim, e heqim kazusin këta rasin tonë. Një qofë se dikush jetë dorëheqjen për një shkelje që ka bërë, basë dhënjës e dorëheqjes, ati që të po të akuzon për shkelje, mi thua, e ka bërë padashje. Në qofë se ti ngulkëm, të regon që ke bërë me dashjen të ndë të plot dhe kunder demokracisë, etc. Pra, e kuptoni ku jemi. Avokat. Ku është politika amerikane. Tani vim të kjo gjëndje. Mesazhi është shumë i fort. Pse? Pyetja që bëhet tu është ajo që kanë thënë në status. Nuk e di politika amerikane që ky është rëzuar nga meta? Si do themi ne? Se di atëre do t'jesht një mbrojtje kalamamës. Sepse ata e kanë dosjet për para. Dhe pse kanë gjetur pikërisht këtë? Për dy arsye. E para njerë që ata e tregojnë gjatë lavdërimit të ti, veprimtarinë e ti në gjukatën e lartë, si kryetar e gjukatës lartë, dhe si përpilus i ligjeve antikorupcion, dhe si zgjedhës i madhë, i zgjedhës i vendosur për gjukatën kushtetuese, tregon që gjithë kriza midis presidenti shqiptar dhe Amerikës dhe politikës amerikane kanë qenë ata që po zgjidheshin për të shkuar në gjykatën kushtetuese, se meta është i akuzuar. Ne dim që këtu lutin gjithë o gurë prej budalesh.